Miq të bekuar, përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Lavdi Zotit për të gjithë ju, lavdi Perëndis për këtë kishë online, lavdi Jezus Krishtit për gjithë secilin për jush. Të presim pak sa të vijë edhe pjesa tjetër. Lavdi e qof Zotit për fjalën e tij, lavdi e qof Zotit për këto live, lavdi e qof Perëndis për hirin dhe mëshirën e tij, të cilën ai e derdh me shumicë tek bijtë e tij. Lavdia, lavdia e qof Zotit, lavdia e qof Zotit. Haleluja. Haleluja. Lavdia e qof Perëndis për çdo fjalë që ndahet, lavdia e qof Zotit për çdo live që bëhet, lavdia e qof Perëndis për çdo ndjekës që vjen edhe ndjek dhe mbushet me fjalën e Perëndis. Lavdia e qof Zotit për të lavdia e qof Zotit për të gjithë ata të cilët kanë nuk kanë një kishë fizike dhe përdorin këtë kishë online në mënyrë që të mbushen me fjalën e Perëndis, në mënyrë që të karikohen, si të thuash, të rinë të ndezur në fjalën e Perëndis. Lavdia i qof Zotit për të gjithë ata persona që jetojnë larg zonave të qytetit, që jetojnë në zonat rurale, të largta dhe vërtet këta njerëz, këta persona kanë nevojë për fjalën e Perëndis, kanë nevojë që të mbushen. Lavdia qof Zotit dhe për të gjithë ata emigrantë që janë jashtë Shqipërisë dhe nuk kanë një kishë fizike dhe Perëndia ka bekuar me këto kisha online, qoftë kjo kishë online, qoftë faqe të tjera online. Rëndësi ka që puna e Perëndis të bëhet, rëndësi ka që fjala e Perëndis të ndahet. Dhe kjo është më e rëndësishme se gjithçka tjetër. Lavdia e qof Zotit, lavdia e qof Zotit, edhe njëkohësisht për ata persona të cilët duan të ndjekin Jezus Krishtin, duan të shkojnë në kisha, por realisht janë familjarët e tyre që i pengojnë. Janë prindrit, janë burrat, janë vjeri apo vjera që ata kanë në shtëpitë e tyre dhe nuk i lejojnë që të bëjnë atë çfarë zemra e tyre ndjen, atë çfarë Perëndia thërret. Dhe lavdia e qof Zotit për të gjitha këto kisha ku këta persona kanë mundësi t'i ndjekin edhe të mbushen me fjalën e Zotit dhe të ripërtërien në fjalën e Perëndis, të dëgjojnë këtë fjalë që Perëndia përgatit gjithë secili nga redaktorët që dalin këtu live dhe zemrat e tyre përgatiten dhe mbushen plotë për plotë me fjalën e Perëndis. Lavdia, lavdia e qof Zotit. Përshëndetje të gjithë juve, një grua e krishterë, përshëndetje, nuk e di, por ky emër më pëlqen shumë, të them të drejtën. Një grua e krishterë, Florian Elezi, përshëndetje, vëlla Berati, përshëndetje, përshëndetje vëlla, Berati është një nga djemë që unë e kam në grupin e adoleshentëve, të bekuar qofshi të gjithë ju që vini edhe ndiqni vërtet këto live. Dhe këto live gjithashtu janë shumë bekim për të gjithë ata për të gjithë ata edhe pse shkojnë në një kishë fizike, kur vjen mbrëmja, vjen darka, live-et e orës 9 janë shumë bekim dhe shumë mirë mund të bekohen edhe duke dëgjuar një motër apo një vlla i cili flet edhe ndan fjalën. Përshëndetje Bija e Perëndis, përshëndetje. Dhe vërtet këto live janë shumë shumë bekim. Dhe të gjitha këto orare që kisha online ka rezervuar për gjithë secilin nga ju, Miranda, emri i motër, nuk të kuptova. Nuk të kuptova, një grua e krishterë, emri jutë është Miranda, apo nuk e kuptova.
Tonë e shkrepaj përshëndetje e bekuara e Perëndis. Dhe vërtet mbrëmja është ajo që ne mbushemi plotë për plotë me fjalën e Perëndis. Dhe e ke emrin Miranda. Wow. Prandaj pëlqika mua ka shumë ky emër një gruaje krishterë se më përkiska dhe mua. Lavdi Perëndis për ty, motër. Lavdia që zotit, ja, Floriane Lezi thot, përshëndetje motër, unë jam ortodoks dhe ju ndjek me shumë kënaqësi. Lavdia që zotit për ty, vëlla, lavdi, lavdi, Perëndis, ja, pra, kjo është vërtet, është shumë bekim për të gjithë ata që ndjekin kishat online, nuk flas vetëm për këtë kishë online, por flas për të gjitha faqet apo grupet e tjera të cilët ndajnë fjalën e Perëndis dhe të gjithë ne që dalim, të gjithë ne që inkurajojmë, është diçka që ne e bëjmë të gjithë për të njëjtin qëllim. Të gjithat live-et i jepen për një qëllim, ku mesazhi që ndahet është besimi në Jezus Krishtin. Të besosh në Jezus Krishtin, të duash Perëndin me gjithë mendjen tënde, me gjithë zemrën tënde, me gjithë qenien tënde dhe të duash të afërmin tënd por si vetveten. Këto janë urdhërimet e Perëndis, të cilët ai na i ka dhënë gjithë secilit nga ne në mënyrë që të jemi sa më pranë Perëndis nëpërmjet këtyre urdhërimeve, të cilët ai ne na këshillon që t'i mbajmë fort dhe t'i zbatojmë fort në jetën tonë. Përshëndetje Besi Besi. Përshëndetje, thot nga Besniku. Motër tonë e thot lutoni, jam operuar dje dhe dola nga spitali. Po motër, do t'lutemi edhe për tyja, do t'lutemi motër. Në një moment lutjesh, ne do t'lutemi edhe për ty, motër tonë, nuk do t'harojmë. Vërtet, vërtet, të gjitha këto live, të gjithë këta njerëz që dalin edhe ndajnë fjalën e Perëndis, vërtet janë shumë bekim për gjithë secilin. Mua më kanë personalisht më kanë shkruajtur shumë persona, njëkohësisht dhe motrave dhe vëllezërve të tjerë, redaktorëve të cilët dalin, të cilët janë shumë bekim. Në këtë faqe shkruajmë shumë persona të cilët bekohen shumë nëpërmjet kësaj faqe, kanë shumë dëshmi të cilët Perëndia Jezus Krishti është duke bërë në jetët e tyre. Mirjan Deroku, përshëndetje. Berat Topalli thotë sa kryq i bukur. Ku e shikon kryqin ti Berat? Unë s'kam ndonjë kryq. Nuk mbaj asnjë lloj kryqi. Një gruaj kështerë thot kemi të njëjtin emër motër e unë jam nga Elbasani, bekime për ty motër, për gjithë motrat dhe vëllezrit në Krishtin, haleluja, zoti të bekoft motër, Miranda, dhe ne i bekojmë të gjithë Mirandat, me qënë se jam edhe unë këtu, lavdia i që zotit. Në dorë, kjo është një unazë të cilën miqtë e mi, shoqet e mia ma kanë bërë dhuratë për ditëlindje. Po. Unaz, po. Lavdi Perëndis, lavdi Zotit, por gjithsesi ne Krishtin e kemi në zemrën tonë, mos harrojmë këtë. Krishti është i gjallë në jetën tonë, në zemrën tonë, në gjithçka që ne bëjmë. Krishti është i gjallë, ai jeton. Thjesht një unaz apo një kryq në qafë, ne kemi thjesht një shenjë për të demonstruar që shiko, unë jam i krishterë edhe unë mbaj një kryq sepse unë e di që Krishti u kryqëzua për mua. Por në të vërtet, Rovena Metolli përshëndetje, Marsida përshëndetje, bekuara e Perëndis. Jo, Berat, vëlla, nuk je me halucinacione, ke të drejtë sa e kam. Do me thënë, në të vërtet, ne e dim që Perëndia u kryqëzua dhe ai e la kryqin atje, ha? Ai e la kryqin dhe ai u varros dhe në të tretën ditë varri i tij ishte bosh. Varri i tij ishte bosh. Ne e dim shumë mirë këtë gjë. Dhe kryqi mbeti atje në Golgota. Krishti shkoi në të djathtë të atit,
të ti dhe të atit ton dhe ne jemi këtu të cilët përfaqësojmë atë çka Perëndia do të bëj duke na përdorur ne si vegla të çmuara në duart e tij. Lara, përshëndetje e bekuar, Refie, përshëndetje. Zoti ju bekoft, bekime për të gjithë ju, paqja e Perëndis mbi të gjithë ju dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju të gjithë. Amen. Lavdia qof Zotit dhe motra dhe vëllezër, le të lutemi të gjithë së bashku për gjithë secilin nga ne që është këtu prezent, le të lutemi për të gjithë motrat dhe vëllezërit që po na ndjekin në këtë moment. Haleluja. Zot Perëndi i gjallë, Jezus Krisht, unë të falenderoj Perëndi për këtë ditë sot. Të falenderoj Zot që ne jemi të shëruar dhe të çliruar Zot me anë të vurratave të tua Zot, me anë të gjakut tënd të cilën ti e derdhe aty në kryq Zot. Ne Zot të duam në jetën tonë Perëndi, ashtu siç ti je i gjallë në jetën tonë Zot im, ne të duam Perëndi, të duam çdo ditë më shumë Perëndi, sepse ti Zot, ti Perëndi je ai të cilin bëre këtë vepër kaq të madhe Zot, kaq të madhe atje në kryq Zot, dhe ne të duam Zot, të duam Perëndi sepse ti na dhe liri Zot në Krishtin, ti na dhe liri të plotë, të duam Perëndin liri të plotë për të jetuar, liri të plotë Zot për të dashur, liri të plotë Perëndi në gjithçka. Zot, por ti thua në fjalën tënde, jo gjithçka që të është dhënë, jo gjithçka, sepse fjala jote është një burim i gjallë i jetës. Është një burim i gjallë i jetës dhe shumë fjalë biblike, Zot, të cilët ti falënderit shumë Perëndi që ti mi ke memorizuar në mendjen time Zot, por fatkeqësisht unë nuk i di versionet biblike se në ku bien faktikisht dhe ku janë, por që i kam lexuar shumë herë. Zot, dhe unë kërkoj vërtet të më merizoj në mëndjen time përkatësisht të gjitha vargjit biblike që ti më ke mësuar, Zot, ti më ke vendosur në mëndjen time dhe unë dua vërtet Perëndi që të më merizojnë të gjitha këto vargje me kapituj specifik dhe me vargjet numrat specifik. Zot, të falenderoj për gjithçka Zot në jetën tonë, faleminderit Zot për gjithë secilin këtu ku jemi Perëndi. Faleminderit të gjithë që po ndjekin këtë live sot o Zot. Faleminderit Perëndi dhe për ata që ishin përpara meje live o Perëndi dhe unë të falenderoj dhe për ata që do të jenë pas meje live Zot, ku fjala jote Zoti im dhe lavdia jote demonstrohet nëpërmjet gojëve tona, Zoti im, kur fryma jote e Perëndis, Zot, përlëvdohet me anë të gojës tonë, Zot, përlëvdohet me anë të fuqisë tënde, me anë të drejtimit të frymës tënde të shenjtë, Zot. Dhe dua, Zot, vërtet që kjo ditë sot dhe ky live Perëndi të përlëvdohet emri yt, Zot, dhe të drejtohet në frymën tënde të shenjtë. Bekoj gjithsecilin që ndodhen këtu prezent Perëndi, por edhe ata që nuk janë Zot dhe nuk kanë mundësi Zot, bekoj Perëndi, bekoj Zot dhe gjaku yt mbroj mbi gjithsecilin Zot. Lutem Perëndi që gjithsecili të marr atë fjalë, atë kuptim o Zot im, apo atë zbules që ti dëshiron sot të japësh o Zot. Në emër të Jezus Krishtit Zot. Amen, amen, amen. Haleluja. Haleluja. Bekuar qoftë Zoti ynë, bekuar qoftë Zoti ynë, përshëndetje për pjesën tjetër të cilët erdhën tani. Unë sot dua t'ju bekoj me një fjalë të bekuar. Ti vëlla Berati mbrëm nuk ishe, por realisht, sepse ti kishe një problem tjetër, por vërtet unë kur kam qenë mbrëm me grupin e adoleshentëve në takim, dua t'ju them edhe këtë. Unë kam një grup adoleshentësh, nga mosha 15 deri në moshën 20 vjeç. Në rast se ju njihni dikë, jeni vetë adoleshent apo keni fëmijët tuaj, më shkruani në privat dhe unë do t'ju fus te ky grup adoleshentës të cilët është shumë bekim. Ne bëjmë takime për momentin një herë në javë, derisa sepse në fakt edhe ata që janë maturant apo në kohën e sezonëve të provimeve, sepse kishin sezonin e provimeve tani 3 mujorshin e dytë, të gjithë edhe ishin nuk kishin shumë kohë në fakt për këto takime online dhe që kështu i kam lënë pak si të lirë. Është grup, po, është grup. Lavdia qof Zotit dhe unë do t'ju njoftoja që kushdo
nga ju që nje dikë, vajz apo djal nga mosha 15 deri në 20 vjeç, më shkruani, më jepni emrat e tyre që unë të mund t'i fus në grupin e adoleshentëve. Është një grup shumë i bekuar. Lavdje që vëzotit dhe mbrëm, unë kisha takimin me grupin. Në fakt edhe atë që Perëndia më kishte vënë në zemër, ishte shëmbulltyra e djalit plank prishës. Është shumë bekim në fakt jo vetëm për adoleshentët, por edhe për ne. Shëmbulltyra e djalit plank prishës. Unë e di që shumë nga pastor apo shumë nga redaktor, kjo temë është diskutuar. Por kur ty Perëndia, Mirjam Deroku thot unë kam vajzën time, po, mund të më shkruash pas live-it, mund të më shkruash në privat, njëkohësisht duhet të pyesësh dhe vajzën tënde, duhet të pyesësh dhe vajzën tënde nëse ka dëshirë të futet në këtë grup. Edhe në rast se ka dëshirë, do të më shkruani në privat, do të më jepni adresën e Facebook-ut në mënyrë që unë t'i shtoj tek grupi. Okej? Okay? Lavdia që vëzotit. Dhe mua Perëndia më kishte vënë në zemër prej kohësh shëmbulltyrën e djalit plank prishës. Vërtet, vërtet, unë dua që ne ta lexojmë këtë dhe të bekohemi vërtet me këtë fjalë. Unë jam e bindur që edhe pse si puna e Biblës, si puna e fjalës së Perëndisë, sa herë që ne e shfletojmë dhe lexojmë po të njëjta gjëra, Perëndia ka një moment të caktuar që ne opa na prek në fjalën e tij, apo jo. Dhe ai të jep një mesazh konkretisht për atë të cilën ti i ke kërkuar. I ke kërkuar, i ke bërë një pyetje, i ke kërkuar një zgjidhje, nuk di se si të veprosh dhe Perëndia pikërisht në momentin e dur ka spikatur në fjalën që ti ke lexuar, ka spikatur një varg të cilën të ka vendosur, e ka vendosur fort thell në zemrën tënde dhe të ka thënë që shiko, Berat, shiko Mirjande, kjo është përgjigja që ti kërkoje, dhe pse ti mund ta kesh lexuar shumë herë. Kështu është dhe fjala e Perëndisë që ne tani po e ndajmë përpara jush. Dhe unë dua t'ju rikujtoj edhe njerë atë dashuri të madhe që babai ka për fëmijën e ti, dhe atë dashuri të madhe që ati ka për bitë e ti. Haleluja, lavdi Zotit për ty vëlla Berat, lavdi, lavdi Perëndis, lavdi Jezusit. Unë dua të shkojmë pak tek Luka kapitulli 15, nga vargu 11, deri në vargun 32. Le ta lexojmë pak me kujdes edhe ti kërkojmë vërtet Perëndis një zbules dhe një prekje të veçantë, sepse jeta jonë është e mbushur plot me këtë fjalë që Bibla na ofron sot. Sepse Krishti, siç e ka shkruar para 2000 vjetësh, siç shkoi në kryq për para 2000 vjetëve, atje kjo fjalë është e gjallë, ishte dje, është sot dhe do të jetë në të ardhmen dhe është për jetë. Amen. Le të lexojmë. Le të lexojmë. Amen, motër e fije. Amen. Zoti të bekoj edhe ty e dashur. Le të lexojmë. Dhe tha, një njeri kishte dy bijë. Më i riu i tyre i tha babait: "Atë, më jep pjesën e pasurisë që më takon." Dhe ati u andau që kishte. Mbas ju shumë ditësh, biri më i ri mblodhi çdo gjë. Shkoi larg në një vend të huaj dhe atje e prishi gjithë pasurinë, duke bërë një jetë shturur. Dhe si i shpenzoi të gjitha, në atë vend ra një zi e madhe buke. Dhe ai filloi të jetë nevojtar. Atëherë shkoi e ju në gjitë pas një qytetari të ati vëndi, i cili e qoj në arat e ti që të kulot derat. Dhe a i dëshiron të mbushte barkun me lëndët që hanin derat. Por askush nuk ja jepte. Atëherë erdi në vete dhe tha: "Sam me ditës vetë ati tim u të prom buka, kurse unë po mbaroj nga uria. Do të çohem dhe do të shkoj tek imat dhe do t'i them: unë më katova kundër qiellit dhe para teje. Nuk jam më i denjtë quhem bir yt. Më bëj si një nga mëditësit e tu." U çua pra dhe shkoj tek iati.
por kur ishte ende larg, i ati e pa dhe pati dhe mshuri, u lëshua vrap, u hodh mbi qafën e tij dhe e puthi. Dhe i biri tha, o atë, më katova kundër qiellit dhe para teje, dhe nuk jam më i denjë të quhem biri yt. Por i ati u tha shërbëtorëve të vet, sillni këtu rrobën më të mirë dhe vishjani. I vini një unaz në gisht dhe sandale në këmbë, sillni viçin e majmun dhe thereni të ham dhe të gëzohemi, sepse ky biri im ishte i vdekur dhe u kthye në jetë, ishte i humbur dhe u gjet, dhe vazhduan të gëzoheshin. Djali i tij i madh ishte në arë, dhe kur erdhi dhe ju afrua shtëpis, dëgjoj këngë edhe valle. Atëherë, thiri një nga shërbëtorët dhe pyeti ç'ishte e gjitha kjo. Dhe ai tha: "Erdhi yt vëlla dhe yt atë theri viçin e majmun, sepse ju kthye djali shëndoshe mirë." Por ai u zemërua dhe nuk deshi të hynte. Atëherë i ati doli dhe i lutej të hynte. Por ai ju përgjigjte atit dhe i tha: "Ja, kaq vite po të shërbej dhe kur s'kam shkelur asnjë nga urdhrat e tua, e me gjitha të kur s'më dhe një kec që të gëzohem me misht e mi." Por kur erdi kur djali yt dhe prishi pasurin tënde me kurva ti there për të viçin e majmur, atëherë i ati i tha: "O birë, ti je gjithmonë me mua dhe të gjithë të mijat janë të tua. Por duhet të festojmë dhe të gëzohemi, sepse ky vëlla yt ishte i vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjet. Amen. Lavdia i qof Zotit." Kjo histori është po kaq e dhimbshme dhe trishtueshme, por njëkohësisht është edhe kaq gëzim që të jep përfundimi i saj. Sepse ne e pam shumë mirë që ky baba kishte dy djem. Kishte atë të përsosurin i cili asnjëherë nuk ishte kundër vend babait të tij. Gjithmonë kishte zbatuar atë që babai i tij kishte thënë. Gjithmonë dhe asnjëherë nuk e kishte kundërshtuar. Por kemi dhe djalin tjetër, të cilin a ishte më i vogli, dhe a i ishte një djal i shturur, kërkonte të bënte një jetë qefi, si mund të themi, dhe t'i bashkohej botës. Dhe a i qëfar bëri, kërkoj pasurin pjesën e ti, dhe babai i ndajrën në mënyrë të barabartë. Qëfar shohim ne këtu? Qëfar vërejmë ne këtu të bekuar? Që ne kishim një person, një birë i cili ishte i përsosur dhe një birë i cili ishte në mëkatë. Dhe baba i tij çfarë bëri? E ndau pasurinë në mënyrë të barabartë. Pra, çfarë shohim ne këtu? Që Perëndia ati ynë, e bekon edhe atë që është pa mëkat, por edhe atë që është në mëkat. Perëndia i bekon të gjithë. Perëndia i do të gjithë. I do të gjithë. Dhe ky djalë i cili donte të bënte një jetë të shturur, një jetë sipas dëshirave dhe pasioneve të tij, ai mori rrugën dhe iku. Por erdhi një ditë që ai harxhoi gjithçka, humbi çdo gjë. Dhe babai i tij i ligështohej zemra sepse djali i tij humbi, u nda nga kopeja. Ai iku larg dhe ai humbi. Dhe vërtet ky djalë ishte biri i babait të tij. Dhe ai kishte njësoj, ai donte njësoj si atë që ishte i përsosur dhe këtë që ishte në mëkat. Ai i donte njësoj. Pra dhe ati ynë, edhe Perëndia ynë. Perëndia i do të gjithë njësoj, edhe atë që është atje në rrugë, edhe atë që është në mëkat, edhe atë që i cili nuk ka dëgjuar ndonjëherë për Krishtin, edhe atë që është vrasës, edhe ai që është shkatërrues. Perëndia e do. Dhe Perëndisi qan zemra, sepse ai e di që është i humbur. Po humbet një jetë, po humbet një shpirt. Pra,
Perëndia na do të gjithëve. Pavarësisht se gjithë secili nga ne merr rrugën të cilën zgjedh, si ky bir, si djali i vogël, të cilën ai zgjodhi një rrugë, të cilën ai, sepse Perëndia na ka bërë të zgjedhim me vullnet të lirë, apo jo. Dhe ti je i lirë realisht të zgjedhësh atë që ti do. Claudia, përshëndetje, Pamela, përshëndetje e bekuar. Gramos Sotiri, përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve ju që erdhët tani. Pra po thoja që vërtet, vërtet, Perëndisi që janë zemra dhe për ata që janë të humbur, sepse po humbet një shpirt. Por imagjinoni sa janë në botë, nuk është një, por janë shumë. Dhe ne, Perëndia na ka bërë të zgjedhim në vullnet të lirë, me vullnet të plot dhe të lirë, por varet se çfarë zgjedhim ne. Perëndia na ka dhënë fjalën dhe thot zbatoni urdhërimet e mia. Perëndia thot ktheu nga rrugët e mbrapshta. Ktheu nga rrugët e mbrapshta. Jepi fund jetës së botës, jepi fund jetës mishore. Dhe fillo, ndërto jetën tënde në frym, ndërto jetën tënde në bekimet e Perëndis, jetoje jetën tënde me Krishtin. Dhe ky djalë i cili kërkonte të bënte këtë jetë të shturur, çfarë bëri? Humbi gjithçka. Çdo gjë përfundoi. Erdhi një moment që përfundoi. Paratë e tij përfunduan. Përshëndetje Antonella e bekuar, përshëndetje. Paratë e tij përfunduan. Nuk ishte më. Të shikojmë edhe në një aspekt tjetër motra dhe vëllezër. Shikojmë aspektin e bekimit. Babai bekoi, si atë që ishte i pastër, pa mëkat, si atë që ishte në mëkat. E bekoi. Ky që djali i cili ishte pa mëkat, ai diti të ruaj bekimin që ati i ti i dha. Ndërsa ky tjetri nuk diti të ruaj asgjë nga ato që babai i ti i dha. Babai e bekoi, por ai nuk diti të ruaj. Dhe ku përfundoi? Në mes të katër rrugëve, saqë një ju ngjit, fjala thotë që ju ngjit një njeriu, dhe ai e çoi te derrat. Dhe ai çfarë donte të hante? Donte të hante atë që hanin derrat. Imagjinoni, ai kishte ngelur trok në fund fare. Kisha online, përshëndetje, nuk e di kush je, sepse është një nga redaktorët, unë dhe ti përshëndetje. Natasha, përshëndetje. Dhe Perëndia është njësoj si në jetën tonë, motra dhe vëllezër. Të dëgjojmë me vëmendje këtë mesazh sepse mua më ka prekur shumë ky mesazh. Ëh? Të gjithëve ne Perëndia na bekon në mënyra të ndryshme. Na jep bekimet e tij, bekimet qellore. Por ne duhet të jemi pikërisht ata të dimë se si t'i ruajmë këto bekime. Olta Shamata, ti e bekime dhe ti e bekim motër. Përshëndetje motër e bekuar, përshëndetje. Dhe ne duhet të dim bekimet se si ti mbajmë bekimet që ati unë qëllor në je. Nuk duhet të shpërdorojmë asgjë nga ato bekime që Perëndia ju në jep. Nuk duhet të shpërdorojmë. Duhet i kërkojmë Perëndis që Perëndi në jep zjuarësi ti. Na drejto ti se si këto financa, këto bekime që kanë ardhur në jetën time, Zoti ja ku janë, e merrni rrogën, punoni, ju bekon dikush, ju jep një shumë parash, merrni këto para, vendosini mbi tavolinën tuaj, vendosni duart, edhe thoni, Shpresa Muça përshëndetje, Rudina përshëndetje, Viola Lavdije përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje të gjithve, ju që erdhët në këto momente. Dëgjojeni me kujdes këtë fjalë sepse vërtet Perëndia mua më ka prekur shumë me këtë fjalë edhe do doja që këtë prekje unë ta transmetoja tek ju, këtë fjalë ta transmetoja tek ju në mënyrë që Perëndia të mësoj, t'ju mësoj nëpërmjet fjalës së tij se si të menaxhojmë bekimet e Perëndisë. Dhe merrni rrogën tuaj, sikurse po bëj edhe unë sot, siç e marr rrogën time e vendos në tavolinë dhe vendos duart dhe them Zot, bekoj ti këto të ardhurat e mia. Bekoj ti sepse këto janë bekim prej teje. Zot, më mëso Perëndi se si unë ti menaxhoj këto para. Më mëso Perëndi me zjuarsinë dhe mençurinë tënde që unë të mos i çoj dëm, të mos i çoj atje ku nuk duhet i çoj. Zot, por unë dua ti mbjell
Unë do t'i mbjell, Zot, për bekim, sërish këto para në familjen time. Dua t'i mbjell për bekim. Bekoni, motra dhe vlezër, bekojni bekimet tuaja që Perëndia ju jep. Vendosni duart sa herë që juve merrni rrogën, merrni qoftë edhe ushqime, qoftë edhe gjithçka që ju merrni, gjithçka. Amen, vëlla Gramoz. Amen, Psalmi 23, amen, amen, amen. Lavdia i qof Zotit. Pra, ky djal nuk diti të menaxhoj pra. Ky e shpërdoroi bekimin e babait të tij. Po imagjinoni, ë, babai i tij ishte një njerëz i pasur. Ishte një njerëz që kishte shërbëtor, ishte një njerëz që kishte një pasuri të jashtëzakonshme dhe imagjinoni që ai e ndau pasurinë e tij, e ndau me të dy djemtë dhe imagjinoni se çfarë pasurie kanë pasur të dy djemtë. Imagjinoni ky djalë i vogël se çfarë ka shpenzuar. Ka shpenzuar para edhe ndoshta mall që mund të ketë shitur, sepse në atë kohë kur na flitet kur na flitet në Bibël, na flitet që në atë kohë ishte shumë e zhvilluar blegtoria. Blegtoria ishte bujësia, ishte shumë e zhvilluar. Edhe atëherë pasuria më e madhe ishte kopet, kopet e dhenve, kopet e viçave, kopet e gjithë së gjallë, domethënë. Dhe imagjinoni se si i ka ndarë babai në mënyrë të barabartë dhe ka pasur një pasuri të jashtëzakonshme. Dhe ai brenda pak orësh, pak ditësh, ai ka shpenzuar të gjithë pasurinë e babait të vet. Dhe ne, motra dhe vlezër, edhe ne, çfarë duhet të bëjmë me pasurinë dhe me bekimin që na jep Perëndia, qoft pak apo qoft shumë? Mbillet ti në familjen tënde duke e bekuar atë bekim që Perëndia po të jep. Mbille motër, mbille vlla. Nëse vjedhsi ka ardhur, se vjedhsi nuk troket në derë, vjedhsi vjen kështu si një hajdut, prandaj quhet vjedhës. Vjen edhe të vjedh financat e tua, vjedh edhe të vjedh shëndetin tënd, të vjedh dhe familjen tënde, të vjedh bekimet në shtëpinë tënde, të vjedh paqen, gëzimin, të vjedh gjithçka. Mos e lejoni vjedhsin të vi në shtëpinë tuaja dhe të vjedhi, por bekoni gjithçka që merrni nga Perëndia, bekojeni dhe mbilleni, mbilleni gjithmonë këto farë bekimi në shtëpi tuaja, mbileni. Dhe ti kërkojmë gjithmonë Perëndis se si të menaxhojmë para tona. Lavdia qof Zotit. Në këtë kohë, të them të drejtën, ju e dini që Pamela është vajza ime. Pamela tani është duke na ndjekur. Ju e dini që Pamela e cila konkuroi në këtë faqe dhe për të kënduar pra, që ishte ky koncert kaq i bukur, ky konkurs kaq i bukur, lavdia qof Zotit. Dhe Pamela po përgatitet në fakt, po përgatitet për të ardhur këtu në Itali për të shkolluar. Lavdia qof Zotit dhe plani i Perëndis le të bëhet. Dhe Pamela normalisht duhet të ketë diçka më njan, apo jo? Dhe aq më tepër që shkolla, bursa që kërkohet këtu, duhet të ketë një numër llogarie dhe duhet të ketë disa para më njanë, si garanci që ja kërkon shkolla. Dhe Pamela, gjëja e parë që ne na shkoi në mendje ishte që ato para do të mbillen për bekim. Ai bekim që kjo kish e bekoi, ju e bekuat, të gjithë ju që e votuat, e bekuat, ato para do të mbillen për bekimin që Perëndia do ta bekoj duke ardhur në universitet këtu në Itali. Pra, motra dhe vlezër, ju dhash këtë shembull konkret, ju dhash këtë shembull konkret që të veproni në këtë lloj forme. Perëndia ma vuri direkt në zemër që në fillim, që Pamela duhet ta merrte dhe të bekonte të ardhurat e saj, kursimet e saj për shkollën këtu, sepse e ka shumë të nevojshme. Edhe aty do të filloj ajo fara që do mbillet në këtë arkë kursimi, do të filloj dhe do të shtohen dhe unë kam shumë besim që edhe unë në fakt kam qenë në merak nëse deri në qershor apo deri në korrik ajo shumë parash, ne do mundemi, unë edhe bashorti im do mundemi që
të mbushet ashtu si shkolla ja kërkon këtë kërkesë. Dhe jemi pak sa në merak, por thash Zot, ti e di thash, Zot, edhe këtë ne do ta mbjellim, këtë farë ne do ta mbjellim si një farë bekimesh për të mbushur kjo ark, për atë bekim që ti do t'i japësh në të ardhmen këtu në Itali për këtë shkollim. Dhe lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Zotit. Dhe sidomos pjesa tjetër ishte që Pamela 10% e këtij bekimi duhet ta mbjell në kishën e saj. Duhet ta hedh në kishën e saj. Atje kishën aktuale ku ajo është. Dhe 10% ajo duhet ta fusi atje. Dhe lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Perëndis. Kur 10% që jepet, duhet i jepet me gjithë zemrën tënde, me gjithë gëzimin e Zotit. Biblia thotë i jepeni me gëzim. Jepeni me gëzim. Përse thuhet i jepeni me gëzim? Në mënyrë që gëzimi i zemrës tënde të jetë bekim për jetën tënde. Të jetë bekim atë që Perëndia ty të bekoi, atëherë edhe ti atë që ti do të japësh për Perëndin, ta japësh me gjithë zemrën tënde, me gjithë gëzimin tënd. Dhe kështu pra motra dhe vëllezër të bekojmë me bekimet që Perëndia na jep. Me bekimet të cilat Perëndia na bekon. Lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Zotit. Dhe çfarë shohim te ky djalë? Shohim akoma çfarë bëri Perëndia. Ai nuk kishte mëngat ja mbante. Nuk kishte mëngat ja mbante dhe ai kërkonte që të punonte në fakt që të fitonte kafshatën e gojës, të bukës. Dhe ai tha, pse mos të shkojun tek ati im dhe të punoj si meditës, do të thon si shërbëtor. Ëh? Unë të punoj atje dhe të paktën të fitoj bukën, të ha bukën, po e di që jam tek babai im, jam në shtëpinë time. Dhe ai u pendua fort në zemrën e tij dhe kërkoi të kthehej në shtëpi. Por çfarë shohim dhe një aspekt tjetër, dashurinë e babait të tij. Babai i tij nuk e ndëshkoi. Nuk i tha që tani ti duhet të shkosh ande nga ti erdhe. Baba i ti nuk i tha, ti tani që bërë këtë mëkat, ti shpenzove gjithçka, gjithë pasurinë time, ti e shpenzove që unë të dash, tani ti nuk e punë me mua. Unë të kam bërë dalje si fëmijë, unë të kam bërë dalje si djalë, unë nuk të njohë më si fëmijën tim. Jo, a i nuk e bëri këtë. Por a i qëfar bëri? A i rinte tek porta, natë dhe ditë, dhe sytë e ti ishin në krye të rrugës, të shikonte nëse djali i ti do të shfaqej atje dhe do të kthehej. Sepse ati i dhimte zemra që ai djalë po humbte. Dhe qëlloi që sytë e ti ishte që sytë e ti po shikonin atë ditë që djali i tij po kthehej. Dhe ai u gëzua kaq shumë. Dhe ai shkoi me pendim përpara babait të tij dhe tha: "Baba, unë dua të kthehem. Unë dua të kthehem. Unë dua të jem shërbëtori yt. Unë kërkoj të më falësh." Dhe babai u tregua një baba shumë i dashur, shumë i dashur për fëmijën e tij, për djalin e tij. Dhe ai i tha të gjithë shërbëtorëve të vet, bëni gati vitin më të majm. Ma vishni me rrobat me pëlhurat më të bukura, vishini sandalet e reja. Bëni gjërat, filloni ndizni muzikën ahengun, ndizeni të gjithë, sepse djali im u kthye. Dhe ai, çfarë ju gëzua? Ju gëzua faktit që djali i tij u pendua. Kështu bën dhe Perëndia ynë. Kështu bën dhe Ati ynë qellor. Kur dikush nga ne ka gabuar, kur dikush nga ne mëkaton, kur dikush nga ne shkëputet nga Perëndia, ikën nga tufa e Perëndis, shkëputet dhe ti tashmë je një dele humbur. Apo bën sepse ty të leverdis të bësh ashtu si situata ty ta kërkon. Edhe ti mendon dhe bën sipas mendjes tënde njerëzore, por realisht je në mëkat. Edhe ti pendohesh me gjithë zemër dhe kthehesh tek Ati yt. Ati yt po të pret me krah hapur. Dhe i thot: "Eja birim, ktheje kokën te kthe nga un, ktheje kokën tek un, sepse un jam ai që do të laj dhe do të pastroj nga mëkati yn. Un jam ai që do të shpëtoj, un jam ai që do të gëzoj, un jam ai që do të bekoj, un jam ai që do të vesh me petkun e ri, un do të vesh me një frymë të re, un do të vesh me një dashuri të re," të thot Perëndia. Kthehu, kthehu të thot Zoti, kthehu,
në vathën tënde, kthehu tek Perëndia. Dhe Perëndia, së bashku me ushtrinë e tij, së bashku me ëngjët e tij, atje gëzon, atje bëhet festë e madhe, sepse një shpirt po shpëtohet. Një shpirt po rikthehet tek Perëndia. Dhe Perëndia të pret me krah hapur. Ai nuk ndëshkon ata që pendohen, nuk i ndëshkon, por i fal sepse Perëndia ju ka hir motra dhe vëllezër, ka dashuri, ka një dashuri të që ti nuk mundesh ta imagjinosh. Një dashuri që nuk njeh kufi, kufi nuk njeh. Dhe sot Perëndia ty po të thot, ktheu bija ime, ktheu biri im. Edhe pse mëkatet e tua janë të bëra, janë të kuqe flak, unë do t'i bëj të bardha si dëbora, që unë do t'e laj me gjakun tim, unë do t'i jap një frymë të re, unë do të bekoj ty dhe familjen tënde, unë do të bekoj punën tënde, unë do të bekoj gjithçka në jetën tënde. Ndaj eja, kthehu tek unë. Kthehu tek unë. Mendja jote dhe zemra jote të jetë e përqendruar në mua, në fjalën time që unë të kam dhënë në Biblën, e cila kjo Bibël është në gjendje të ndryshojë jetën tënde. Fjala e Perëndisë është në gjendje të ndryshojë 100% jetën tënde. Ndaj kthehu të thotë Zoti. Kthehu dhe pendohu, sepse unë të dua me gjithë zemrën time, të thot Perëndia. Unë do të bëj gjëra të mëdha për jetën tënde. Unë do të jap siguri jetës tënde. Unë do të jap bekim jetës tënde. Ktheu të thot Perëndia. Pendohu. Ashtu si ky djalu pendua dhe ati i tij çfarë bëri. Ai u gëzua kaq shumë. Dhe ai e veshi me rrobat më të shtrenjta. A i veshi sandalet më të bukra. A i theri dhe gostiti, bëri një gosti kaq të madhe me viçin më të majmë. Haleluja, lavdia i qof Zotit, lavdia i qof Zotit. Dhe Perëndia në këtë moment, po të thot ty vla, po të thot ty motër, kthehu nga rrugët e mbrapshta, mos hyrë në teritori që nuk të përkasin, mos hyrë atje, ku ajo zonë është e rrezikshme për ty, është mëkat për ty, është e ndotur për ty. Por kthehu, kthehe fytyrën tënde nga Perëndia. Kthehe fytyrën tënde dhe shiko drejt në sytë e Jezusit, se vetëm në të do të gjesh shpëtim dhe çlirim. Vetëm në të do të gjesh bekimet e Tij. Amen. Amen. Lavdia i qoftë Zotit, lavdia i qoftë Perëndisë. Dhe të shikojmë pak anën tjetër të kësaj medalje. Të shikojmë djalin tjetër që ishte kaq i bekuar për atë baba. Ishte kaq bindës për atë baba. Ai në momentin që ai ishte në arë edhe erdhi me vrap. Erdhi dhe u afrua afër shtëpisë dhe çfarë dëgjoi? Dëgjoi që bëshe muzikë, dëgjoi që gëzoheshin njerëz. Dhe pyeti shërbëtorët e babait të tij, çfarë po ndodh? Çfarë ka? Dhe ata i lajmërojnë që është kthyer djali i vogël dhe ai u zemërua. U zemërua kaq shumë. Pse u zemërua? Sepse ai kërkonte ta ndëshkonte babait të tij. Ai kërkonte që ti thoshte babait të tij që ai nuk e meriton. Ai nuk e meriton këtë nder që po i bënte babai, sepse ai ishte mëkatar. A i më katoj në gjithë shka, a i shpërdoroj pasurin e babajt, a i shpërdoroj bekimin e babajt, a i u mor me gjërat të ndyra atje në botë, a i u mor me pislëqe atje në botë, me imoralitet u mor atje në botë, dhe a i nuk e meriton të faljen e babajt. Ndërko a i që ishte pa më ka dhe ishte bindur babajt, a i meriton të gjithë shka. Po si na thot fjale e Perëndis? Si na thot fjale e Perëndis? Fjala e Perëndisë thotë, duajeni vëllain tuaj. Mos urreni. Qoftë edhe ai që është në mëkat, bekojeni. Si thotë fjala e Perëndisë, edhe ai që është në botë, lutu për të, që ai të kthehet,
të kthehet nga rrugët e mbrapshta dhe jo ta dënojmë më shumë se ç'po e dënon dhe bota. Jo ta dënojmë dhe ne bijtë e Perëndis. Detyra jonë është që të mos gjykojmë, por t'i mbajmë në lutje motra dhe vëllezër. Ne shohim plot motra dhe vëllezër në Krishtin, të cilët janë në Perëndin, por realisht bëjnë edhe si bota. Do më thënë, janë shumë të dukshme. Është tjetër gjë, kur ti mundohesh të mos bërë si bota, por realisht ti më katon, por ti mundohesh. Dhe në çdo kohë ti shkon përpara Perëndis dhe i thua, Zot, unë kërkoj falje, është ndryshe. Dhe është ndryshe kur ti beson në Jezusin dhe ti shkon atje në botë sepse ty të pëlqen dhe ti do të thuash, hanse Perëndia do të më fali mua. Po hanse Zoti ka hir. Jo. Ti nuk mund të luash me hirin e Perëndis në këtë mënyrë. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Perëndia këtë nuk e thot në fjalën e tij, që shko ti më kato me dëshirën tënde, sipas pasionit tënd dhe të mendosh që Perëndia ka hir dhe do të më fali mua. Jo. Me hirin e Perëndis nuk mund të luhet. Nuk mund të luajmë me hirin e Perëndis. Perëndia vërtet ka hir, por nuk mund të luajmë me dashurinë e tij, me hirin e tij. Nuk mundemi të tallemi me Perëndin. Jo, sepse kjo quhet tallje. Dhe ne shikojmë plotë të krishterë që jetojnë edhe me Krishtin, por u pëlqejnë edhe me botën. Dhe shumë të krishterë i dënojnë si duke i përgojuar, i dënojnë dhe duke thënë që ti nuk meriton të vish më në kishë, për çfarë vjen në kishë ti tani? Ti edhe shkon atje dhe vjen në kishë, për çfarë vjen në kishë? Jo, nuk duhet i dënojmë kështu motra dhe vëllezër. Ne duhet të lutemi për ta, që Perëndia të sjell një frymë pendese në zemrat e tyre, ashtu si solli ke ky djali plank prishës, që solli një frymë pendimi dhe u kthye në shtëpinë e atit të tij. Dhe ne kështu duhet të lutemi për bijtë e Perëndis, kështu duhet të lutemi për delet e humbura, dhe jo t'i gjykojmë, dhe jo t'i dënojmë, por të lutemi që Perëndia t'i prek me pendim në zemrën e tyre dhe të rikthehen në vathën e Perëndis, të rikthehen tek Bariu, të rikthehen tek Krishti, të marrin shpëtimin. Dhe ky baba u kthye tek djali, tek ai që ishte i bindur dhe i tha: "Birë, të lutem, futu brenda." Dhe i tha: "Jo, absolutisht nuk futem. Të lutem," tha, "futu brenda. Sepse ne po gëzojmë për atë djalë. Dhe e di pse po gëzojmë. Po gëzojmë sepse ai ishte i humbur, i vdekur. Por tani ai fitoi, sepse ai u pendua, do me thënë shpirti i ti u fitua sërish në Perëndin." Përshëndetje moza, përshëndetje për gjithë pjesën tjetër që erdhen. Amen. Lavdia i qof Zotit. Dhe kështu pra motra dhe vlezër. Kjo, këto vargje biblike dhe kjo histori e djalit plank prishës, ta marrim si një detaj shumë të rëndësishëm në jetën tonë. Ta marrim si një fjalë të reflektojmë për jetën tonë, si ne të përdorim bekimet e Perëndis, si ne të menaxhojmë bekimet që Perëndia na jep dhe si ne të falim, të inkurajojmë, të lutemi për të humburit. Edhe shikoni çfarë dashurie të madhe ka Ati. Çfarë dashurie të madhe ka Ati për gjithë secilin, për të gjithë qoftë dhe për ata që janë në mëkat. Shikoni motra dhe vlezër, dhe unë do t'ju thoja që të mos gjykojmë motra dhe vlezër, por të lutemi për të humbrit, të mos gjykojmë për ata që janë në botë, të mos gjykojmë për ata që silen si të krishterë, por janë të botës, të mos gjykojmë, të mos dënojmë më sakt, të mos dënojmë, por le të lutemi për të gjithë, le të lutemi. Ne jemi këtu, ajo ushtria e fort lutëse. Lutëse që Perëndia kërkon të bëjë në ne. Ne duhet të jemi bindës dhe të bindemi fjalës dhe duhet të bëjmë pikërisht atë që Perëndia do të bëjë me ne. Mos të bëjmë të kundërtën e fjalës, po të bëjmë atë që Perëndia do. Atë që fjala na mëson. Bekoni dhe mos mallkoni. Lutuni
dhe mos dënoni. Duajeni njëri tjetrin dhe mos e qortoni dhe mos e qortoni në kuptimin e mirë të fjalës, duke e dënuar dhe duke e përgëjuar. Jo, të mos e bëjmë këtë gjë. Të mos e bëjmë këtë gjë. Sepse dënimi vjen prej Satanit. Dënimi vjen është dënim që nuk na përket ne, motra dhe vëllezër, nuk na përket ne. Nuk na përket ne gjykimi. Gjykimi i përket tjetër kujt. Dhe ne e dim shumë mirë se kujt i përket gjykimi. Të mos dënojmë dhe ne duke folur dhe duke shpallur me gojën tonë, por të mbajmë në lutje të gjithë motrat dhe vëllezrit tanë, të mbajmë në lutje familjarët tanë, të mbajmë në lutje të gjithë ata të cilët kanë njohur Krishtin dhe janë larguar dhe janë bërë njësh me botën, dhe të mos i gjykojmë, qofshin dhe prostituta, qofshin edhe të rrugës, qofshin edhe imoral, qofshin edhe vjedhës, qofshin edhe vrasës, qofshin edhe të burgosur, qofshin edhe të burgosur. Jo, të mos dënojmë edhe ne, jo, por të mbajmë në lutje të gjithë ata që janë në mëkat, që janë në botë, dhe të mos dënojmë. Por Perëndia të veprojë nëpërmjet lutjeve tona dhe t'i kërkojmë Perëndisë që vërtet një frym përulse dhe prekse për zemrat e tyre dhe të pendohen, sepse Perëndia thot: pendohu, më fal, përulu, pendohu dhe kërkoje Zotin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë qenien tënde. Këto janë tre hapat që Perëndia më ka folur dikur përpara disa viteve dhe më tha: Miranda, përulu, pendohu dhe kërkoje Zotin tënd me gjithë zemrën. Edhe unë këto po ju a them ju: përuluni, pendohuni dhe kërkoj e Zotin tënd me gjithë zemër. Amen. Kjo është fjala që unë kisha përgatitur për ju sot. Zoti ju bekoft, ju bekoft, ju bekoft të gjithëve. Dhe le të lutemi pak për motër tonën, sepse unë nuk kam shumë kohë. Ora është e 51, le të lutemi pak për motër tonën, le të lutemi për gjithë secilin, për motrat e vëllezrit në Krishtin, që të kthejnë sytë e tyre, të kthejnë drejt Perëndisë, të kthejnë drejt Krishtit. Haleluja. Amen. Ati dashur Zot, faleminderit Zot për këtë fjalë dhe unë shpresoj Zot dhe besoj që kjo fjalë ka prekur zemrat e bijve të Tu Zot, kushdo që ka dëgjuar dhe do dëgjoj këtë live Perëndi. Unë lutem në emër të Jezus Krishtit që të shpëtojmë financat e tyre duke i bekuar dhe duke i mbjell Zoti im në mënyrë të perëndishme në familjet e tyre Zot. Unë lutem o Zot që të gjithë të falin Perëndi, të falim Zot edhe kundështarët tanë, të falim dhe njerëzit në botë, të falim Perëndi dhe ata të cilët jetojnë me botën Perëndi dhe ndoshta janë imoral dhe janë vrasës, janë nuk e di çfarë Perëndi, por ti e di Zot. Zot, kërkojmë një zemër false, kërkojmë një zemër bekuese, kërkojmë një zemër penduese, kërkojmë Perëndi një zemër të lutse mbi të gjitha, Perëndi, lutse Zot, që ne të lutemi për të gjitha ata që janë atij jashtë, që sytë e tyre të kthehen drejt dhe ke Krishti. Zot, Perëndi, merr ti situatën e çdo njërit nën kontroll Perëndi, çfarë do lloj situate që ndodhen në Perëndi dhe lutem që gjaku i të laj dhe të pastroj çdo mëkat të tyrin Zot dhe lutem Perëndi që paqja jote, gëzimi i yt Zot, dashuria jote, drita jote Zot të vijë në zemrat e tyre. Në emrin e Jezus Krishtit Zot. Haleluja, Zot, unë lutem dhe për motër tonën, Perëndi, që është operuar në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, unë lutem, Zot, që ti të rekuperosh me forca dhe fuqi jo, Perëndi, trupin e saj. Lutem shërim në emër të Jezus Krishtit, shërim, Perëndi, sa më të shpejtë, Zot, dhe gjaku i të Zot të mbylli çdo plagë, gjaku i të Zot të pastroj trupin e saj dhe gjithçka që është helm në trupin e saj, Zot, të dali jashtë në emër të Jezusit dhe e bekojmë shëndetin e saj. E bekojmë motër tonën, familjen e saj në emër të Jezus Krishtit, Zot. Perëndi, bekojmë dhe të gjithë motrat e vëllezrit tanë, të cilët kanë nevojë sot për lutje, të cilët i janë drejtuar duart e tyre drejt Teje apo kanë shkruar lutje këtu, Zot. Unë i marr të gjitha këto lutje dhe i çoj përpara fronit të lavdisë tënde, Zot. Unë lutem në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Lutem në emrin e Perëndisë gjallë që ti, Perëndi, të marrësh çdo lutje një për një dhe të japësh zgjidhje, Zot. Zgjidhje dhe bekim në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Amen, amen, amen. Të bekuar, ju bekoj, mos harroni. Në rast se keni dikë
adoleshent, në familjen tuaj, apo një dikë, nga mosha 15 deri në 20 vjeç, më shkruani në privat duke i pyetur gjithmonë vajzat apo djemt nëse kanë dëshirë të futen në këtë grup adoleshentës që unë kam në Messenger, në grupin tim. Dhe ne bëjmë takime një herë në javë aty në grup, por më pas ne do të fillojmë edhe më shpesh. Dhe unë do t'ju thoja, në rast se ju keni dikë, më shkruani në privat dhe unë atëherë do t'i fus në grupin e adoleshentëve, por mos harroni mosha 15 deri në 20 vjeç. Ju dua, ju përshëndes, ju bekoj në emër të Jezusit. Miru pafshim, miru takofshim. Ciao.